Çështja që shtrohet për referendum është, a duhet të lejohet importi i mbetjeve në territorin e Shqipërisë? Po, jo. Në këto kushte pra, kërkojmë nga kuvendi që kjo çështje me rëndësi të veçantë të shtrohet për referendum. Gjithashtu, në përputhje me nenin 31 të rregullores së kuvendit, kërkojmë që kjo çështje përfshihet sot në rendin e ditës dhe të miratohet. Kolegë nderuar të opozitës, është drejtë juaj ta bëni opozitën si të mendoni ju e si të dëshironi ju. Por një gjë duhet thënë publikut. Flisni për plera, kur s'ka kaluar asnjë ligj për plera. Pra, flisni për dy gjëra ndryshme, u ka ngelur mendja te ligji juaj. Jo. Ai ligji juaj është ngroposur ashtu sikur se janë ngroposur shumë plera dhe shumë lëndë të rrezikshme në Shqipëri. Ky është vlerësimi dhe gjykimi jon. Sigurisht që juve sot keni ardhur se asme sa duket, si thash në fillim, s'keni se shtoni. Më ka qenë Lala me lat gojnë, gojnë e lat. Referendumi që kërkuat, zbatoni ato procedurat parlamentare që janë, depozitari, të futet në kalendar, të futet në program, të diskutojmë, të vendoset, të votohet. Kërkojmë që të vazhdojmë rendi ditës si ç'është dhe s'ka asnjë arsye as emergjence dhe aq më pak kushtetuese dhe proceduriale si pas regulores dhe traditës dhe precedenteve ton parlamentar. Dhe është i çështje që s'mund vendosim sot, se normalisht duhet mbledh konferencë kryetare, sepse sot jemi njoftuar.